Unë jam gati çdo vjet mysafir juje. Kështu që shumë faleminderit. Jam shumë e lumtur që na bashkoheni dhe ju jeni një prej personave që më së shumti keni arsye të jeni në ekran, të jepni intervista për krejt kontributin që realisht e bëni në Kosovë për vetëdijsim dhe për ndihmë më tutje. Nuk ndalet vetëm te vetëdijsimi, kontributi juaj. Një jetë që ndryshoi plotësisht nga një sëmundje apo jo? Po, është e vërtet se kanceri i gjirit mendohet se është një terminologji vdekjes. Por unë këshilloj të gjithë që kanceri i gjirit atë shumë dikon në jetën e një gruas që të kthehet nga ana pozitive, sa që ndryshon tërsisht, edhe mendon krejt ndryshe, por edhe bëhet edhe shumë ma shumë humanitare. Si e shihni ju tash jetën? Unë jetën e shoh shumë të mirë dhe për fat të mirë unë angazhohem me shoqatën dhe japi maksimumin nga jeta ime shoqatës. Bile ndonjëherë familja ime thot ma te përmendon për renesansën se sa për familjen, po unë i mbylli sytë dhe i hapi sytë me mendimet sa më të mira për me ndihmu pacientët e kancerit të gjirit në Kosovë, sepse kemi arritur që me një punë jashtëzakonisht të madhe të edukojmë pacientët dhe t'i njoftojmë për çdo gjë që mund të kenë, sepse kancerin e gjirit duhet ta njohin edhe të konsiderojnë si një armik të vetin, të cilës duhet t'ja mbajnë rrugën mos të merë të nalëzë. Pra ta ndalojmë me kohë. Është shumë shqetësuese se në vitet e fundit